vazhdojmë diskutimin tonë dhe problematikat e shumta që lidhen me librin. Na është bashkuar sikurse e thash para publicitetit një tjetër mik, Agim Baçi, mirë se vjen. Falenderoj shumë që jeni në vizionin e pasdites. Ne po flisim gjithsesi për të mirat, po edhe ato të këqija që ndoshta tregu i librit në Shqipëri i ka, problematikat që kemi. Do donim të shpresonim tek shifrat që flasim për më shumë të rinj, më shumë shqiptarë që po lexojnë, por nuk e di si e keti panoramën, të paktën edhe me nismat që ndërmerren për të afruar lexuesin. Po besoj se keni folur për pjesën e parë, domethënë me dy persona që janë një fëmijë politik në librit, por çështja është që e para në një vend të vogël si ne, ku mbijetesa së pari duhet të jetë kulturore, sepse ti gjuhën ke kulturën, nuk e përbër as makina as në një shpikje tjetër, do një përkujtese shumë të madhe, ti sprodhon do të shkrimtar, po ti mund përpiqesh të prodhosh lexues. Dhe sepse duhet të kuptojnë që lexuesia pa lexuesit nuk blen. Është një shkrimtar që unë e pëlqej shumë. Në fakt, ka një thënie që sa herë kujtoj, edhe duhet ta them gjithmonë që me dritë legjet e këmbëve, Danilo Kish thotë, lexues të mirë ka më pak se shkrimtar të mirë. Në fakt, lexuesit e mirë janë detyrim të përgatiten. Fatkeqësisht shkolla që në fillim, që në hapat e parë, e deri në fakultet, fatkeqësisht, nuk përgatit njerëz që dinë të mendojnë vetë. Unë për shembull sot plasë kritik letrar, po as nuk e kam menduar ndonjëherë që do të përfundoj si kritik letrar, domethënë ka qenë dëshira ime të shkruaj vazhdimisht për gjithë librat që lexoj edhe por mendoj që është shumë e rëndësishme kush na flet për lehtësinë. Kush na arrin të na e përçojë lehtësinë. Dhe përgjithësia e fakultetit filologjive, domethënë kudo që janë, Tiranë në rrethe, po sidomos Tirana, ka detyrimin që të ketë përkujdesjen të përgatisë lexues të mirë. Shkrimtarët lindin, janë talente, kurse lexuesi kultivohet. Lexuesi, sepse një lexues i mirë është një përçues shumë i mirë lexuesis, është një bashkëpunës shumë i mirë. Është njëri që do të di pastaj ta bëj dashuri lexuesin. Për shembull, unë njoh shumë persona të cilët dashurinë lexuesin e kanë pasur nga mësuesi i lexuesis në në gjimnaze. Unë njoh breza për shembull që akoma më përmendin emrin e mësuesit tyre në gjimnazi, ka ditur t'i shpjegojë lexuesin. Pra, ne këtë do të përgatisim, sepse po përgatitet lexues të mirë, ata shtyn pastaj në njerëz që dinë shkruajnë dhe kanë përgjegjësinë e madhe. Ktu ka për shembull një protestë madhe s'ka kritik. Kto kritika është pasojë, shkak është lexuesia. Nën, si do bësh kritik kur s'ke lexuesi për shembull, bifala. Unë nuk do të them këtë që ne s'kemi lexuesi. Ne fatkeqësisht vazhdojmë ta pranojmë lexuesin kur na e pranojnë tuajt, kur na vjen nga dikush tjetër i. Por shohim se jashtë vlerësohet. Shumë drejt. Është një çështje inferioriteti, domethënë kjo edhe një hipokrizie që ka patur leximin në Shqipëri. Donë e parë ne kemi ardhur nga një kulturë që pëlqenim ato që dodhe partia, pastaj kultivimi i lexuesit erdhi se një gjë që është shkatruar për vitin me radhë nuk ndërtohet kaq kollaj. Domethënë ndërtohet lexues pra është ndërtesë në vete. Është një ndërtesë në vete. Një lexues për mua është një hero domethënë në raportin. Dhe unë nuk i parajgjoj për shkak të trim. Trim sot janë vital. Kanë shansin e madh që lexojnë në të njëjtën kohë me bashkëmoshatarët, kanë diskutojnë në të njëjtën gjuhë me ta. Shikojnë review, domethënë dhe shikojnë debatet dhe po të shikojnë, domethënë i dukem ende të habitshëm se vazhdojmë me një gjuhë të drunjtë në raportin e tyre. Nuk dua të parajgjoj, kemi kollaj, ndoshta kështu kanë parajgjuar gjyshrit prindit tan, prindit ne fëmit, por fakti është koha të dëgjosh sepse un 3-4 vite rresht kam bër debate në shumë gjimnaze të Shqipërisë lidhur me lehtësinë, ka qenë një projekt që diskutojmë për lehtësinë. Dhe më kam befasuar. Fatkeqësisht nxënësit më të mirë të gjimnazeve nuk vinë për gjuhë lehtësi. Shkojnë në mjekësi, shkojnë në inxhinieri, sepse nuk të jep më, sepse ne kemi shpërfillur rolin e mësuesit, por më kam befasuar. Edhe unë e thash pak më parë. Me pyetje me, më thënë janë manicim dhe është kollajt i parajgjojmë të zdin. Jo. Fajnë dhe kërkojmë, që se ata zdin, është faj jonë që s'kemi ditu të ajapim. Qëfar lexojmë? Është pyetje e përgjithshme çfarë lexojmë. Unë, domethënë, gjeja pika takimin ato që thoshte Gimi, sepse në fakt e cekëm pak edhe atë rëndësinë e të krijuarit të lexuesit në familje, në shkollë dhe në gjithë zinxhirin e institucioneve, jo vetëm arsimore, por edhe institucioneve të tjera shoqëriste. Ne jemi shoqëri që biblioteka nuk e kemi institucion. Dhe në momentin që biblioteka nuk do të jetë institucion, ai lexuesi që kërkon Gimi nuk do të ekzistoj. Dhe e mora bibliotekën dhe lexuesin si dy, po themi, pika takimi që nëse nuk janë, nuk ka diçka të madhe që çalon. Ne mund të bëjmë debate, ne mund të
bëjmë leximë, ne mund të bëjmë gjithçka tjetër, po nëse një fëmijë, pastaj një adoleshent dhe pastaj një të riu nuk i orientojmë mirë drejt leximeve të mira, po çojmë nëpër shkolla shkrimtar, pseudoshkrimtar që ju heqim përgjithmonë dëshirën për të lexuar, e kemi humbur betejën totalisht. Dhe për jetës vërtetës, një nga dëmet më të mëdha që ka ndodhur në shkollat tona është që për vite me radhë, për besoj një 20 vjeçar të mirë, janë futur libra dhe shkrimtar gjithfarë që ju rekomandohen për të lexuar. Dhe nëse dikujt t'i jep një libër të keq, pra një fëmijë, një libër i prish atij për gjithë jetën, i prish për gjithë jetën shihen të lexuar dhe në vend që jepi dhënë që lidhësia është kot. Eksakt. Dhe në vend që ti përmes këtij takimi, përmes një mundësie takimi për leximin, ti e ke çuar dëm dhe kur them një në klasë ka 30 dhe kur them në një shkollë ka 1500 nxënës dhe mendojeni se sa i madh dhe sa i rrezikshëm është ky lloj mekanizmi që ka funksionuar. Ka ndryshuar tani. Ka lexuar shumë, po bën një dëm i gjatë. Ka ndryshuar, por ata breza të cilëve ju është bërë ky dëm, janë prindër sot, të cilët nuk arrin dot të kultivojnë mirë fëmijët e tyre. Po, një fëmijë që nuk beson te një prallë, po, një fëmijë, njëri që nuk beson tek imagjinata. Dhe njeriu po i hoqë imagjinatën dhe kujtesën, siç thoshte Borgesi që libri është i mahnitshëm se ka imagjinatë dhe kujtesë. Po i hoqë imagjinatën dhe kujtesën që e ka libri. Atëherë do jetë një njerëz që do të shkojë shumë afër banalitetit dhe do të harrojë që nuk do ta kuptojë dot që imagjinata, ndryrimi të bën ty mos dorëzohesh kurrë. Ëndra për ajo prralla për këtë është. Është ai bro i brendshëm që e ka secili nga ne. Fitoi ai dopti, ai i pamundshmi, ai domethënë për i thënë njeriu që brenda teje është një fuqi shumë e madhe, letësia. Këtë kuptim ka se nuk është rasti që i ka mbi të gjitha korave. Për shembull, ne nuk njohim asnjë bashkohës të Dostojevskit, po Dostojevskin e dim shumë mirë çka ka bërë. Ne nuk njohim bashkohës të Shakespeare. Ne nuk njohim bashkohës të Homerit. Po mirë, ai që lexon. Ai që lexon. Ne nuk njohim bashkohësit e tyre. E di çfarë më mirë sa jetën e tyre, domethënë shkrimtarëve. Pra kjo ka mbijetuar, pse? Sepse nuk ka të bëjë me një kohë të përcaktuar, ka të bëjë me kohën njerëzore. Dhe koha njerëzore ka pyetjet, domethënë kush mendon që është i pa kohë pyetjet që ka bërë kë Odysseu? Cili? Cili mendon që pyetjet që ka bërë Shakespeare i ka hiq koha? Cili mendon se është më i ndjeshëm se Dostojevski? Kjo është universale. Kjo është universale. Këtë pranoj është e rëndësishme letësia. Se shpiket e tjera, njëri mohon tjetrin mas 10 vjetësh, mas 20 vjetësh Nobelin e ekonomisë, ku diun matematikë, këto letësi, edhe kur merr Nobel njëri nuk e rrezon atë që është më parë. Pra nuk vjen për të rrezuar një shkrimtar tjetër. Është për një vazhdimsi. Në këtë lloj pike, ajo letësia është vazhdimësia që na lidh ne me kohëra dhe me vende dhe prandaj është e rëndësishme, prandaj është një lloj raporti me gjithë botën. Çon atje ku ti nuk do shkoje dot. Anisa dhe Diana pak më parë bën një analizë shumë të qartë edhe për rrezikun që ne kemi në të ardhmen, në momentin që nuk i kultivojmë këta lexues dhe nuk mundohemi t'i orientojmë qartë tek librat që duhet të kenë. Dhe un para publicitetit kanë thash... vazhduar atë që pa pak shumë. Besoj që isha pas kuindave, po nuk e dëgjova deri tek ku. Megjithatë, ajo që mbetet shqetësuese dhe vazhdimisht flitet është edhe se si po ndikon bota digjitale. Shpeshherë e shohim të ofruar edhe në audio, edhe në video libri, na mendoni që kjo është e rrezikshme deri diku nga ana tjetër? Diana? Tani, le të bëjmë dhe një kthim pas. Gjithmonë një njerëzimi, breza të ndryshëm kanë pasur një qëndresë ndaj zhvillimit teknologjik. Ju kujtohen për shembull agim kur është bërë kur u shpikën makineritë më dha për fabrikat edhe në Angli ka qenë një lëvizje e tmerrshme kundër makinerive. Ju kryengritet të tëra, sepse do na lën pa punë. Kam zgjidhje tjetër për librin. Tani të dalim ke libri. Unë mendoj, pastaj libri është shkruar në papir ruse, është shkruar tash është në letër. Kur botua Bibla u tronditën ato se një magjia fjalës. Pra, i në të shkruar. Se ishte orale. Tani po kthehet prapë në tani po kthehet. Që unë nuk kam frikë. Në qoftë se unë lexoj edhe në kompjuter një tekst shumë të mirë, ndikimi që më bën gjuha e shkruar është e njëjtë. Në tru. Nuk është se më ndryshon se unë e lexoj në letër. Do librin në letër. Po edhe unë e dua në letër, dhe unë do ta lexoj letër sa të vdes në letër. Por megjithatë, në këtë brezat e rinj, në brezat e rinj. Me kompjuterin mikin drita, kurse aty smikën ai mohon. Në brezat e rinj digital, sa i lexon një roman dhe në kompjuter ose në telefon,
sepse nuk do ta lexoj kur në letër, atëherë të paktën e lexon. Apo unë mendoj që teknologjia duhet parë si aleate dhe si jo si armë. Nuk të kuptim atë. Jo si kundërshtim. Nuk është kundërshtar. Nëse ne do të pretendojmë sot që vajza ime që është 7 vjeçë do të vazhdoj të lexoj me të njëjtën metodë dhe me të njëjtin ritëm dhe të njëjtat gjëra që kam lexuar unë, kam të humbur betejën përgjithmonë që fëmia im të bëhet lexues. Pra nëse ne nuk arrim të kuptojmë këtë gjë, e kemi humbur betejën me kultivuesin, me kultivimin e lexuesit të ardhmë. Dhe unë kam zgjedhur një rrugë tjetër, që teknologjin ta bëj aleate që fëmia im kohën që shpenzon përpara ekranit ta ketë një kohë të dobishme edhe për të lexuar. Gjërat të cilat në letër nuk do, i duket jo shumë bukur, etjer, etjer. Dhe kështu mendoj që të duhet edhe me tekste për mosha pak më të rritura. Kaj është ajo letra që i qonë Umberto Eco, një që thotë, lërë internetin për shifat komshien, pa diskutim, internetin s'do kisha njohë gjyshen tënde, s'do kisha. Pa diskutim që po, pa diskutim që po, po jam duke u përpjekur të them diçka që duke refuzuar teknologjinë, nuk jemi duke i bërë nder librit. Jemi duke i bërë dëm librit, edhe leximit. Pra, ka 1001 mekanizma se si ti mund ta çosh një fëmijë, një të ri, një të rritur drejt dhe këto duhen gjetur dhe këto duhen stimuluar dhe shkolla sot dhe institucionet që e rrethojnë atë, duke filluar pa diskutim nga familja, sepse unë nuk pretendoj që shkollat ma bëj mua një njeri të kultivuar fëmijën tim, nëse unë nuk jam e ndërgjeshme për mënyrat që duhet të qojnë fëmijën tim drejt kultivimi, drejt librit edhe drejt dijes, pak më gjërë se kaqë. Kështu që le të kthejmë pak, le të themi llojin e diskutimit dhe ta shohim teknologjinë jo si armik, po si absolutisht si nuk është aq e kontrollueshme sa biblioteka, po prapë është mundësi që ta është një mundësi, është një mundësi sepse në ato tabletet që pjesa më e madhe e fëmijëve i kanë sot, një prind mund të zgjedh çfarë t'i lejoj dhe çfarë jo fëmijës tij. Dhe në momentin që e zgjedh rrugën e duhur edhe në ekran, fëmija i ti nesër, pa diskutim që duke mbajtur paralelisht edhe librin edhe tabletin, do të ketë një rrugë, po themi, të përbashkët dhe me librin dhe me tabletin, e cire pa diskutim që do t'i duhet, se ka përmbajtje të cilat nuk do t'i ketë asnjëherë në letër. Ne nuk mund të luftojmë dot me kohën, mund të luftojmë që koha edhe, po themi, mekanizmat që na ofron kjo kohën e cilën jetojmë, të shërbejnë sa më shumë, po themi, objektivit. Me gjithë të paralelisht me këtë ecën edhe pirateria e librave digitale, Diana nuk e di se sa kjo... Jo, nuk e njofë shumë këtë. Agimi mund në të në një. Shka, ka një rrezik, në më thënë këtu, ka qenë plagjatura, në më thënë, një rrezikshme, këj koncepti mund të josh. Pa. Njëzit të shkojnë në plagjatur, në nuk në rrezikon kjo, mund në rrezikoj të qatë GPT-a që të bëm poet të mërë në natës, me këte doj, më thënë, dhe pastaj... Edhe ingjinerë brënda natës. Po, imagino, dhe më thënë, po, a i që i fletë të saj vajzës, apo jo vajzës e të idealit, dhe ikën dritat, dhe ikën interneti, dhe nuk di më nëse si të vazhdoj bisedën, po. Që që është që, kjo është problem vete, raporti i plagjati, raporti i ndryshimit gjërave, dhe më thënë, është njështë një qështje këtë tjetër nga ledzimit, dhe do është ta nuk duhet me e përfshi sot në këtë doj pike, sepse po flasim problemin e ledzimit. Mbetet një qështje shumë rëndësishme, këtu në fakt ka qënë, në drejtë autorit ka qënë një qështje që është përfilur nga institucionet, dhe duket... Vashdo. Në doko që më botë të vjede intelektuale, në më thënë, konsiderat një nga krimet që e ndryshkushme rëpsisht, sepse, më thënë, nga ndryshon ajo nga vjedhja bankës, është më dhe më rëndë, sepse ka të bëjmë jetë një njëriju që ka investuar gjithkohën. Por, le të themi që libri është rëndësishëm, ose ndoshta ka fituar betejën për të qenë ajo që ka qenë gjëja që e ka bërë njerëzimin të kuptohet më mirë me njëri tjetrin dhe të zgjas duar ku të bëjt kuptoj qarë është tjetëri, se në jetë, në më thënë, koncepti është raportin me tjetërin. Për shumë, mund t'ja thoja, ja them shpesh, ja kam thënë studentve, për mund t'ja them kujtë do dhe fmive, që po them dy djemëve të mi, që koncepti Robinson Crusoe, për shumë, pëse është rëndësishëm. Thjesht në momentin që aji s'kisha problem kruzin dhe peshk, aji u të rëndit kur pa një gjurëm, në momentin që pa një gjurëm, filloj, është burë, është gru, është i barë, për të thënë që ti merë kuptim me tjetërin, dhe libri të ofronë konceptin për tjetërin,
në raportin, po s'kuptove të jetën, s'ke kuptuar vetën. Dhe libri është ky që zgjat qindra duar drejt teje, që ti të rrogësh dhe të kapësh, të kuptosh çfarë ka ardhur nga njerëzimi, çfarë ka mbi ty. Pse është e rëndësishme? Ne po flasim drejt çfarë rrugë është letërsia shqiptare për ta përmbyllur. Letërsia shqiptare? Si e shihni? Shiko. Është një përballje më drejt për drejt. Unë njoh autor që shkruan letërsi shqipe në shumë vende të botës. Jam befasuar dhe ka emra për shkakun që i kam zbuluar nga interneti dhe i mbështes me shumë kënaqësi, domethënë sepse përfaqëson një pjesë të mirë të letërsisë shqipe. Ka letërsi të mirë këtu, por kjo lloj bombardimi i madh nuk ka kohën e nevojshme dhe prandaj them që për shkakun duhet të kishte një inkurajim që duhet të shteti mund të mbështesë shtëpia botuese që të marrin redaktorë të mirë për të luajtur shqipe, duhet të mbështesë raportet që kanë bënë me debatimin e librit, diskutimin, domethënë pra kritikës letrare që ti nuk i shpik kritikën, por të paktën stimuloj debatin se kritik nuk bësh, domethënë ose nuk është kaq i kollajshëm sa të shkosh ose Shqipëria është shumë e paragjykuar që kur mendojnë kritik, mendojnë që ose e ke mik ose armik, po jo se ti po lexon librin edhe nën e bëj se duhet orientim. Nëse nuk orientohet mirë lexuesi, shumë shkrimtar janë të destinuar të humbasin dhe të mos lexohen asnjëherë sepse nuk ka po themi njerëz të cilët janë çdo ditë pranë librit që të bëjnë një kritik të mirë për romanin e fundit. Kur them të mirë mund të jetë edhe kritike keqe, po e mirë në sensin e profesionale. Po dite ta bësh në rregull, quhet kritikë e mirë dhe kur e kritikon për këtë se i thuat vërtetë. Eksakt, prandaj e përdora atë term. Kur përdor në herë kështu për shkakun që futesh në një që ka bërë një poezi biferë, edhe aty ke çuni dajë, çuni tezës, kushëria, këmshia, të gjithë ato që e kanë qef, për shembull, që shikojnë bukurinë, sa bukur, 1000 veta. E ti thuaj që kjo nuk bën. Dhe vjen çudi, si nuk bën? 1000 thotë kanë pëlqyer. Kam like. Nëse kritika do të ngrihet në nivelin e institucionit, edhe do të ketë dritare profesionale të cilat e orientojnë mirë lexuesin, le të ngrihen të 1000 edhe ta rrëzojnë mendimin e kritikut. E rëndësishme është që këta janë pafundme. Këta 1.9 milion të tjerë të jenë të orientuar drejt leximit. Harold Bloomi, për shkakun ky një kritik i famshëm që unë e kam shumë xhan, është profesor në Harvard dhe njëll, që ai jep sillë pse të lexojmë. Më thotë, ti mund mos dish si ta lexosh, po duhet dish gjithmonë pse të lexosh. Nën pra, ajo kultura si të lexosh vjen vetbetiu. Po pse të lexosh, për shkakun do të kesh një arsye që për shkakun unë nuk i them njeriu që pse s'lexo ke letësi, po lexon librat e inxhinierisë ndërkohë që ai është inxhinier. Ai është në rregull kur lexon atë vetëm dhe nuk do të thotë që meqense unë lexoj letësi, kam në, domethënë jam më superior se ai, ai lexon librat vetë. Por mund t'i them fare mirë që, domethënë, në raportin se si edhe mund ta gjej vetveten dhe inxhinieri, edhe ekonomisti. Edhe në fakt duhet ta gjej, jo mund ta gjej, pra, duhet ta gjej, sepse unë them mund, pastaj çfarë jo, çfarë kemi ne një problematikë të madhe, është që kemi profesionistë të mirë, po kemi qytetarë që mendojnë pak. Sepse një inxhinier i mirë nuk është kurrë një inxhinier i mirë në rast se pjesa tjetër e atij që është individi edhe kultura e tij e përgjithshme çalon. Unë mendoj kështu, mund të jem krejt gabim, por unë mendoj se ajo që e bën një qytetar që të mendoj dhe jo vetëm për atë po themi po gjua prodhon mendim, qose nuk ka asnjë. Eksakt, kështu që në rast se kemi po themi profesionistë mirë, po jo lexues kategorik, sigurisht që kemi një problem të madh social. Besoj që kemi ende shumë punë përpara dhe nuk mjafton vetëm tetori për të ndërgjegjësuar në Shqipëri, por shpresojmë që të jemi në rrugën e marrë nisur edhe nga eksperiencat që ndahet pak më parë. Falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites. Faleminderit. Ne do të shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.